si kandidat për Partia Demokratike hapi zyrtarisht të shtunën fushatën elektorale për zgjedhjet për kryetar bashkie në Korçë, që do të mbahen më 3 nëntor. Zgjedhjet për kryetar bashkie vijnë si pasoj e dorëheqjes së Niko Peleshit nga kryetar bashkie dhe zgjedhjen e tij në postin e zëvendës kryeministrit. Kandidati i Partisë Demokratike Strado Bërdha prezantoi programin e tij, duke theksuar se parimi i parë i qeverisjes është barazia e qytetarëve. Të gjithë do të jenë të barabartë para ligjit, do të jenë të barabartë para bashkisë, tha Strado Bërdha. Ai premtoi se nuk do të ketë dallime mes qytetarëve korçar me bindje politike. Intelektualet do ta kenë gjithmonë derën e bashkisë të hapur dhe do të ngrihen politika për të mbajtur afërtërinë që mbrojnë shkollat e larta dhe nuk kthehen më në Korçë. Me grupin e punës që do të ngrejmë, do të krijojmë politika që do të ndihmojnë bizneset, duke pasur parasysh fillimisht interesin e vetë qytetarëve, tha Strado Bërdha. Ditën e premte ishte Partia Socialiste që hapi ndërkaq zyrtarisht fushatën për zgjedhjet e pjesëshme lokale për bashkinë e Korçës. Hyra në një garë për zgjedhjet e parakoshme për një mandat të shkurtër, një vit e gjysmë, jo për të kënaqur ego apo interesa të vogla, por si përgjigje e një thirrje të ndërgjegjes qytetare për të dhënë kontributin tim modest në përmirësimin e jetës të bashkëqytetarëve të mi. Hyra sepse mendoj se shumë gjëra mund të bëhen më mirë, se mund të çojë bashkinë më afër njerëzve dhe mund të ruaj qytetit vlerat e tij të papërsëritshme, të trashëguara nga të parët tanë, dhe që shpesh bëhen pre e lakmive të bashkisë.